Zjarri që mbajti të ngërthyer për një javë malin e Tomorit nuk do të pengoj besimtarët Bektashi të kryejnë rritet fetare në peligrinazhin e çdo viti që ata kryejnë në teqen e Kulmakut dhe pranë varrit të Abazaliut. E simbolizuar si një festë, ajo ka nisur prej 18 gushtit dhe përfundon në 25 gusht. Çdo peligrin falet në këtë vend të shenjtë për shëndetin dhe paqen në familjen e tyre. Organizimi i peligrinazhit bëhet nga kryegjyshata botërore dhe në një dalje publike kryegjyshi i Bektashive Haxhi Dede Edmond Brahimaj tha se janë marrë masat në shërbim të qytetarëve. Kanë ardhur dhe vazhdojnë të vinë deri gati te 700-800 peligrin deri në datën 25, por kjo do vazhdojë edhe në datën 30, se koha është e mirë, kemi marrë masa që çdo gjë të shkojë siç ka shkuar çdo vit me paqe, me dashuri dhe mirësi mbar njerëzore. Kryegjyshi u bë thirrje besimtarëve të tregojnë kujdes të shtuar për masat në përhapjen e zjarrit, teksa ndizën qirind dhe vatrat për të pjekur mishin tradicional. Lutemi gjithë besimtarve, gjithë peligrinve, që të kenë kujdes për punën e zjarreve, kur dhe kur ndezin qiri, janë marrë masa edhe për të pjekur ato misha që ata duan të hanë dhe të gëzojnë atë drek ose dark në Tomor. Në 5 ditë peligrinazh në malin e Tomorit ka edhe organizime me këngëtarë dhe shfaqje të ndryshme. Për të garantuar sigurinë publike, policia e Beratit, Kuçovës dhe Skraparit kanë marrë disa masa. Shoferët që shkojnë drejt Teqes në malin e Tomorit për të shmangur trafikun duhet të ngjiten në fshatrat Plirëza dhe Kapinov, ndërsa në zbritje nga Novaj dhe Pronovik. Mjetet e tonazhit të rënd do të ndalohen të qarkullojnë rrugët që çojnë drejt malit të Tomorit nga ora 6 deri në orën 12, deri në orën 24 gjatë ditëve të peligrinazhit.